Lorin Gjelile i punojnë si një bankë është arestuar nga policia tiranës, sepse në përvit një skemë më shtrimi, ka përvecuar 215.000 euro. Si pas një oftimi mësojt e 26 vjeqari, ka marrë duke mashtruar shumën e madhe të parape nga Denis Buzali, me preteksin se do të siguron të atin zjere në pasaportës bulgare, si dhe do të bënde aksioner një kompani private në Turqi. Denis Buzali a kishtë të dhënë parat Lorin Gjelile e 38 muaj më parë, të ardhur nga biznesetit e t pas kohë i ka kërkuar gjelilet për pasaportën dhe aksionet në Turqi, për 26 veçari është justifikuar duke i thënë, më jepe dhe pako, do t'i bëjmë së shpejti. Në javët e fundit, Buzali ka njësot të dyshoj se mund të jetë mashtrim dhe i ka kërkuar gjelilet këthimin e parave në brapsht, dërsa kuj fundit i ka thënë se o t'ja këthende sepse pasaportën dhe aksionet nuk për mund t'ja bënd të dot. Me gjitha të, për momentin parat nuk i kishte, pasi si pas kishte investuar dhe o t'ja jep Buzalit në i moment të dytë, në kushtet të tila, Denis Buzali është drejtuar policis për t'a denoncuar rastin, krimi ekonomik pas e timit operacionin dhe Lorin Gjelilja t'ju gjetën vetëm gjysma e parave që kështë e marrë nga Buzali. Arestimi Gjelilja është bërë në kuadrë të operacionit policor të koduar transporter, ku gjatë jetimeve dhe kontroleve të kryar në cilësine provës materiale, janë se ku estrua rrët 110.000 euro.